Dëshirojmë t'i drejtojmë 3 pyetje të reja Madam 15%. Nga të dhënat e Qendrës Kombëtare të Regjistrimit të Biznesit, na rezulton se Kunati juaj deri më sot është marrë me biznes diskosh dhe mobiljesh. Zonja Bregu, duke qenë se me sa dim ne dollapët dhe muzika nuk kanë ndonjë lidhje me prodhimin e energjisë hidrike, a mendoni ju se Kunati juaj përveç të qenit Kunati ministres ka pasur ndonjë kualifikim tjetër për të përfituar koncesionin e hidrocentraleve? A jeni plotësisht e sigurt se koncesioni në fjalë parashikon ndërtimin e vetëm një hidrocentrali apo më shumë se kaq? Zonja ministre, ju sugjerojmë të konsultoheni edhe një herë me Kunatin dhe bashkëshortin, që më pas të na ktheni si ne dhe shqiptarëve një përgjigje sa më të sinqertë dhe më të sinqertë se ajo e djeshmja.